nuk keq faktin që izraelitët kanë menduar dhe do bëjnë sigurisht në një gjë të nivelit lart nga pikpamja e inteligjencës ushtarake, sepse kapaciteti i shërbimeve izraelite dhe mundësia e tyre është shumë e lartë. Po në njëtën kohë, nëse do të ndodhë një sulm në stil gjerë, ai nuk ndodhë do të pa perëndimin dhe nuk ndodhë nëse vetë ata që kanë vendosur që kanë zgjedhjet në 4 nëntor pas 3 javësh, po se kanë dikim drejt për drejtë. Ki parasysh do të ndodhte, çdo të ndodhte në Amerikë këto 3 javë, nëse iranianët do ta mbyllin ngushticën e Hormuzit dhe çdo të ndodhte me çmimet e naftës dhe të gazit, dhe nëse do të ndodhte njëta gjë edhe me Jemenin, pastaj me ngushticën poshtë. Domethënë ekonomia botërore do kishte një kolaps, gjë që nuk besoj që do ndihmonte ata që kanë zgjedhjet në Amerikë. Ekziston rreziku për një përplasje bërthamore, luftë? Kërcënimi është real. Kërcënimi është real. Të gjithë flasin sot për një lindje të mesme të re, se lindja e mesme pas ngjarjeve të fundit nuk do të jetë e njëjtë. Por në një deklaratë të tij presidenti Erdogan tha se ishte shumë indikative se nuk do të lejojmë coptimin e vendeve të rajonit me një marrëveshje të re Sajko-Piko të njohur të para 100 viteve. Kujt i drejtohet ai dhe çka nuk kupton kjo? Në rrethonat aktuale ne të cilat shiko, Erdogani është pasardhës në drejtim e një vendi që ka qenë perandoria më e madhe në atë rajon, dhe atëherë kur u ridizenjuan hartat ishte pikërisht perandoria osmane ajo që humbi territoret. Unë mendoj që nga ana tjetër pranvera arabe na tregoi që sa herë që bën një luftë, sidomos në territore të tilla, në vende të tilla ku territoret para 100 vjetësh, 110 vjetësh janë ndarë si me vizore, kështu si me kuadrat nga fuqitë e mëdha, mundësia e shpërbërjes territore të lindjes shteteve të reja apo të rikompozimit të shteteve aktuale është e lartë. Ai i drejtohet këtu perëndimit, sigurisht që i drejtohet perëndimit. Janë aleatët e Izraelit. Duke kaluar në një pikë tjetër të nxehtë, Rusia nuk po ndalet me luftën e saj në Ukrainë. Më herët ne kemi diskutuar këtu disa herë për inkursionin e ushtrisë ukrainase duke tentuar apo duke e paraqitur atë si sukses. Por ju keni qenë shumë skeptik. Sot me rënjen e qytetit të Vuledar, por edhe të Pokrovsk. Si duket gjendja atje? Nuk janë vetëm këto dy qytete, janë një seri qytetesh në bregun në kufirin e luftës në brezin e lartë, sepse kemi një kufi gati, kemi një front 3300 km luftë. Nuk është një front i vogël, 3300 km është nga Kosova në Dubai, për t'ja përshkruar njerëzve, domethënë. Është goxha kufiri gjatë edhe janë rajonet mëdha.